Në ndërkohë, ata që na njohin e din që i Belinda me vite, vite, unë e thash në media, do me thonë ku do, ku je ftuar, gjithmonë ke qenë pozitivisht me përgjigje dhe vetëm arsye ka qenë misioni yt kryesor që t'jesh pranë qytetarëve, t'jesh pranë publikut, që ta ngritësh nivelin e vetëdijesimit mbi shëndetin mendor. A mendon i Belind se do doja shumë që ta nisim këtë bisedë në këtë pikë, që ja kemi arrit? A mendon që kemi arrit me ndryshu diçka? Gogja mirë është bërë shumë sensibilizim në aspektin e opinionit publik. Njerëzit nuk është ndoshta që nuk po mund të them me saksi të plot e kanë kuptuar, po e kanë ndjerë që është e rëndësishme. Dhe mandej po flasim pak ma lirshëm, adresojmë problemet pak ma lirshëm. Edhe një gjë tjetër që ndoshta, për shembull, shumë shpesh e thonë që e kam dëgjuar ose e kam parë. Kjo i bie që, po, mbi një dekad punë, ndoshta ka fillu një qik, po them, të korret suksesi.